Në kuadër të nismës së marrë nga Ministria e Mjedisit për pastrimin e monumenteve të kulturës, punonjës të Drejtorisë Rajonale të Tatimeve dhe Drejtorisë të Sigurimeve Shoqërore kanë zhvilluar një aksion pastrimi në Kalan Rozafa. Që prej orëve të para të mëngjesit, ata ishin pozicionuar në zonat të ndryshme të Kalas. Melis Dervishi, inspektor pranë Drejtorisë së Tatimeve, tregon se ky aksion vjen edhe në kuadër të sezonit turistik të promovimit të bukurive natyrore të Shkodrës. Kalaja e Shkodrës është monument kulture, siç e dimë është e dyta në Shqipëri pas Kalas së Beratit, dhe mendoj që e justifikohet plotësisht pastrimi i saj, është një detyrim i çdo qytetari të qytetit të Shkodrës. Ministria e Mjedisit ka marrë një nismë për pastrimin e monumentit të kulturës është Kalaja e Shkodrës, ku në Kalanë e Shkodrës kanë marrë pjesë normarit Simotra, pra Drejtoria Rajonale Tatimore dhe Drejtoria e Sigurimeve Shoqënore. U realizu një pastrim me bashkëpunimin mes të dy drejtorive, ku u pastru kalaja nga ambientet e poshtme deri tek pjesa fundme e saj. U pa nimësisht edhe u pastru në metorinat në tre oborret e kalas, oborrin e parë, oborrin e dytë dhe oborrin e tretë. Kjo nismë është në kuadrin e sensibilizimit, ku gjithë se cili prej nesh duhet ta... Sensibilizimi i popullatës për rëndësinë e mbajtjes pastër të monumenteve të kulturës ka një rëndësi të veçantë, shprehet inspektori Dervishi. Mbaj pastër ambientin ku ne jetojmë dhe ku vim shpesh edhe për tuar këtu. Përsa i përket pjesës pastrimit të Kalas, ka qenë një pjesë voluminoze, do thoja, pasi ka vazhduar që në mëngjes, herët ku ne jemi organizuar me grupet tona, dhe uroj që nisma të tilla të merren edhe në të ardhmen pasi i shërbejnë komunitetit. Aksioni pastrimit u zhvillua edhe në pika të tjera të qytetit të Shkodrës nga punonjës të institucioneve të tjera shtetërore.